Zoti Kryeministri, gjatë samitit dytëtor ju keni pasur mundësi të takoheni me shumë lider të vendeve anëtare të NATO-s, me të cilëve ka qenë edhe presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden. Ju keni zhvilluar një bisedë me të paktën nga pamja që ne kemi arritur të shohim, ku dukeshit mjaft i përfshirë. Mund të na zbardhni se çfarë keni diskutuar? Faleminderit. Unë jam i përfshirë në çdo bisedë edhe me ju. Nuk unë o përfshihem ose përfshihem. Por thelbi është pak a shumë vlerësimi për Shqipërinë, për rolin e Shqipërisë, sidomos në Këshillin e Sigurimit, dhe nga ana tjetër biseda për nevojën që të organizojmë diçka së bashku, me që jemi në 100 vjetorin e marrëdhënieve e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike të Shteteve Bashkuara. Nuk mund të them më shumë detaje, po ky ka qenë thelbi i bisedës. Ju dini historinë e presidentit aktual të Shteteve Bashkuara, e dini përfshirjen e tij me Kosovën, e dini njohjen që ka ai për Ballkanin, kështu që e njeh me detaje edhe Shqipërinë edhe çfarë bën Shqipërinë. Qovim nëse do të arrim të organizojmë diçka së bashku për 100 vjetorin. Se në qa forme, se kur, se si, kjo naturisht mbetet për të diskutuar nga stafet, sepse këshu ula, dhe në base dhe nuk bëhet, sepse situata e përgjithshme është e tillë që nuk mund parashikosh dhe asi që. Por paka shumë, kjo ishte biseda. Dhe në përfundim, për të mbyllur me një të vërtet të thjesht, po që besoj që ja vlen të përsëritet, është që Shqipëria në arenën ndërkombëtare sot është 100% diçka tjetër, raport me atë që ishte. 100% diçka tjetër. Domethënë, nëse në të gjitha fushat ne kemi bërë një progres që mund të kuantifikohet me përqindje, në këtë fush është 100%. Diçka komplet tjetër. Dhe unë jam shumë krenar për këtë dhe jam shumë krenar për punën që kemi bërë dhe jam shumë krenar për gjithë ata që kanë kontribuar për këtë punë, sepse nuk është thjesht puna ime, unë kam dhënë kontributin tim, kam luajtur rolin tim, por është kontributi dhe roli i luajtur nga gjithë të tjerët, duke filluar nga ministrët e jashtëm, që nga Ditmir Bushati, që ka qenë ministri i parë, deri te Olta që është në Crown Team, ministrët e mbrojtjes dhe kështu me radhë të tjerët.